Përshëndetje. Vazdojmë me lëndën e gjuhës tërësisë. Jemi tek viti i katërt në programin Mëson në shtëpi. Së pari, uroj që jeni mirë, gjithë. Sot jemi tek letërsia, do të punojmë Borgesin. Një autor i cili përmban edhe kulturën argentine, kulturën e argentinase, por edhe kulturën evropiane. Autori Borges unë shkruaj për vete dhe për miqtë e mi. Unë shkruaj për të përballuar më mirë kalimin e kohës. Do të flasim mbi Borgesin, i cili është autor me një jetësi të gjatë dhe i cili qëndron në mes dy kontinenteve, mes kontinentit të Amerikës dhe kontinentit të vjetër evropian. Në fakt, i kompletuar me të dy kulturat, pasardhës ta quajmë i një familje shumë të rëndësishme, i cili ka lindur në Buenos Aires në vitin 1899, dhe prindit e ti, ose paraardhësit e ti, kanë qenë ushtarak dhe hulumtues. Familje e ngritur, familje shumë e rëndësishme për kohën. Fillimisht është shkolluar nga prindrit, të cilët posedonin një bibliotekë të madhe, ku vazhdimisht lezonte. Ka zhvilluar një formë mësimi autodidakte. Me që posedonte një bibliotekë të tillë, normalisht kurishtja e tij e zgjonte që të lexonte autor të ndryshëm, të cilët ndodheshin pikërisht në bibliotekën e tij personale. Në vitin 1914, familja e tij transferohet në Francë. Këtu kemi një kthim të madh ta quajmë në jetën e tij, sepse ky fillon të njihet me kulturën evropiane ose pikërisht me kulturat e vjetra evropiane. Më vonë në Gjenevë, në Zvicër, një dy vende shumë të rëndësishme të Evropës, dhe realisht ndikon në formimin e tij, por dhe në shkollimin e tij. Duke qenë person i cili është në kërkim të dijes, në këtë kohë më së tepërmi i interesonte filozofia, dhe sidomos autorët e shekullit 19. Fillon studimet në Gjermani dhe i përfundon në Spanjë. Autori realisht ka qenë person i cili edhe ka pasur dëshirë ta vizitojë Evropën, ta shoh, ta ndjej, por dhe në studimet e tij normalisht që lëviz. Dhe kjo e kompleton, normalisht që e kompleton si person, si autor dhe si figurë që në të ardhmen do të mbesë, ta quajmë vull për letërsinë e shekullit 20. Gjatë qëndrimit në Spanjë shkoi në rrethet letrare avantgarde, të cilat në këtë kohë fillojnë dhe shfaqen, rrethet të cilat realisht krijojnë letërsi që shihet për të ardhmen. Në vitin 1921 kthehet në Argjentinë, në origjinë e tij, sepse thamë ky është autori i cili ka lëviz edhe nga Argjentina në Evropë, është realisht është bashkimi dy kontinenteve, angazhohet në krijimin e revistës Prizmi. Ka dhe një revistë tjetër quhet Proa, në cilat autori punon, redakton, po boton. Boton vazhdimisht shkrimet e tija, kritikat e tija, punimet e tija. Në moshë shumë të re pati probleme me shikimin, kjo i vjen sepse me që lexon dhe shumë, ishte personazh i lidhur shumë pas letrave në historinë botërore, edhe normalisht do të krijoj probleme me shikimin. Problemi që i vjen në rritje, në faktikisht nuk është dalur në vitet pasardhëse, për fat keq me vonë do t'i shkaktoj edhe vërbëri në përjetshme. Është angazhuar në mënyrë aktive në politikë, në rinjinë e tij ishte i thar i kryetarit dikurshëm Hipolit Irigoyen. Autori ka bërë disa përpjekje, disa dëshirë e tij ka qenë të angazhohet në politikë. Nuk ka patur fat sepse politika është e tillë. Nuk ka drejtësi, nuk ka rregull. Në periudhën kur është ishtari i kryetarit, ky është atë si një illull, si një person i cili duhet ta dirigjoj popullin nga e mira, nga e drejta. Në fakt nuk ndodh ashtu. Mbeti dëshpërumi politikës. Largohet, shpeshherë largohet, tenton të rikthehet, mundohet të korrigjojë, por në fakt nuk ka lindur për politikë. Politika qëndron jashtë atij.
me rënjën e dhunshme të kryetarit nga ushtria, dëshpërohet pa mas, atë që thamë më lart, autori dëshpërohet nga ngjarjet ose nga ideja politike që u hiqet në vend, e sidomos në vende të tilla si ka vendlinjen e tij Argentinë, dhe për një kohë të gjatë nuk është marrur fare me politikë. Jetën e tij e mbush ndryshe. Shkruan artikuj, shkruan rregullisht në revistën argentinase El Hogar, po ashtu ka punuar në revista të tjera. Karakterizohen shkrimet e tija për një ton kritikues, sidomos me çështje që kishin të bënin me nacionalizmin. Borgesi është kundër nacionalizmit. Nuk e don nacionalizmin. Nuk e don nacionalizmin si shprehje e ngritjes mbi të tjerët. Ai e sheh nacionalizmin si diçka që quhet nacionalizmi i paqes. Kombet, sipas idesë së tij, duhet të jetojnë në paqë. Ajo është forma e cila e bën një komb të sillet në mënyrë të civilizuar. Kjo formë e trajtimit të artikujve, normalisht duke kritikuar, do t'i sillte probleme me ardhin pushtet të fashizve, të bloku ta quajmë nacionalist, nacionalist ekstrem. Me gjithë autori nuk tenton të ndalet, problemet do t'i vinin mbrapa. Ka punuar një kohë si inspektori ushqimit shumë shkurt, për shkak të pakënaqësisë ndaj sistemit në fuqi. Megjithatë, tendenca e tij ishte, thotë, shkrimtari duhet të mbante një peshë të rëndë në kundërshtimin e diktaturave, që do të thotë, autorët nuk janë njerëz të thjeshtë, janë njerëz të zgjellur, të cilve dash dhe padash u takon pjesa e mbajtjes së peshës së rëndë për të kundërshtuar diktaturën. Sepse diktaturat nuk lejojnë që individi të jetë i lirë, nuk lejojnë as shkrimtarin të shkruaj në formën e lirë, ashtu si që i takon. Sepse autori nuk mund tjetë autor në qovë se nuk ka lirin e fjales. Kjo është elementarja. Ky pozicion do t'i sillte ati por dhe familjes vuajtje. Nëna dhe motra, pasi morën pjesë në një protest, njëra dënohet me burg, motra, ndërsa tjetra dënohet me burg shtëpiak. Borgesi ka qenë antar i shoqërisë së shkrimtarëve Argentinas. Në vitin 1950 zgjidhet kryetar, në të cilën vazhdimisht janë diskutuar çështjet të letërsisë, të filozofisë, edhe më vonë dhe çështjet politikës. Është një shoqëri, ta qymë shto një grup i përbashkët, të cilët herë pas here polemizojnë mbi çështjet të rëndësishme të tërësisë, po deri në politikë. Periudha e mëvonshme do të jetë shumë më e vështirë për autorin. Autori humbet shikimin plotësisht dhe kujdesin për të e mëra e ma, e cila përveç se kujdeset për jetën e përditshme, kujdeset edhe për karrierën e tij, sepse Borgesi në këtë periudhë është personalitet, është njëri i njohur, është njëri i cili ka krijuar emër dhe normalisht do të përcillet karriera e tij. Një personalitet i tij nuk do të kalojë në harresë, absolutisht jo. Megjithëse shikimin e ka humbur. Mbas kësaj periudhe ndalon se funksionuar i shoqëria e shkrimtarëve. Por me njëherë mbas kësaj, pranon titullin drejtori bibliotekës kombëtare, por të cilën titull ky nuk do ta mbaj gjatë, sepse në fakt në ndjenjet e tija shihen gjëra më të mëdha, më të rëndësishme. Ka tentuar disa herë në jetën e tij të kthehet politikës, por çdo herë dhe më tepër dëshpëroi nga situata që e lën largësaj. Është ajo pjesa e parë, do të thotë është një qëllim i mirë. Ideja e tij është qëllim i mirë për të hyrë në politikë, për të krijuar ide të mira, por të cilat në situatën e krijuar në vendet, sidomos në Argentinë, normalisht nuk do të ketë tabanin e duar dhe
dash dhe pa dash i duhet dal jashtë rrugës së cilës ishte nisur. Mbas vdekjes nënës rezultoi shumë, ka bërë disa ultime gjata, është martuar dy herë. Bile gruaja e dytë mban përgjegjësinë e veprave dhe të privilegjit të asaj që ka shkruar. Megjithse gratë ishin një shtyllë kryesore, normalisht me nënën, me motrën, pastaj edhe dy herë i martuar. Në jetën e tij ai shumë pak e gati as pak nuk e përfshiu figurën e gruas në veprat e tij letrare. Po, kjo është shumë e vërtetë. Nuk e sjell figurën e gruas, figurën e nënës, figurën e motrës, në atë që quhet theksi letrar i autorit. Borezi ishte kundërshtar i marksizmit dhe i komunizmit, që e shprehte haptazi. Në fakt, regioni i tij vazhdimisht ka pasur tendencë të bie në presionin e marksizmit dhe komunizmit. E konsideron njeriu liberal, të lirë, urrente regjime totalitare që shtypnin individin e lirë. Borhezi ishte për njeriu i cili jeton të i lirë, në fakt modelin evropian, aty ku kishte kaluar një pjesë të mirë të jetës. A vdes në vitin 1886 dhe shprehu dëshirën që të varrosej në Gjenevë dhe jo në vendlindjen e tij në Buenos Aires. Në vendimtarinë letrare, Borhezi shquhet për tregime të shkurtra, normalisht prozë, ka shkruar dhe poezi, ese, kritikë letrare dhe artikuj të ndryshëm. Karrierën letrare fillon me poezi, mbetet pasionant i saj për tërë jetën, duke shfaqur natyrën e tij dhe stilin modern, e sidomos duke e mbështetur në simbolizëm. Simbolizëm sepse ky e merr nga autorët të cilët i ka lexuar, janë autorët e shekullit 19, me Baudelaire në mbrapa. E disa nga veprat i ka shkruar në ndikimin e naturalizmit, normalisht një rrymë letrare që vjen mbas simbolizmit, që ka pasur ndikim në disa vende ku ka jetuar. Në vitet e 50-ta, pasi verbohet plotësisht, që ndikoi në drejtimin e tij letrar. Në shkrimet e tija, shpesh ndeshen elementen nga matematika, teologia e mitologia, sepse ishte shumë interesuar për shkenca. Dhëllimin e parë me poezi të nxehtit e Buenos Aires e boton në vitin 1923. Disa nga tregimet e tij i ka botuar në gazetën Kritika, ku punonte si redaktor. Vazhdimisht ka qenë angazhuar në për gazetë dhe revistët kohës. Boton veprën Historia Universale e Poshtërsisë. Mendoj që është një veprat më të mira të tij, pikërisht edhe Kritika e ka konsideruar si till, si një prej veprave më të mira që ka krijuar autori. Në fakt, periudha e parë e tij ka qenë më produktive, periudha e dytë fakt ka rënje. Ka bërë përkthimin e disa veprave nga frëngjishtja, është njohur si mirë i frëngjishtes, i gjermanisht dhe anglishtes. Bjen disa nga autorët më të mirë të kohës, të cilët i përkthen në gjuhën e vet. Në vitin 1950, boton tregimin e shkurtë të Pritja, të cilin do ta bëjmë orën tjetër, që konsiderohet një prej punimeve të mira të autorit, megjithëse është i shkurtër. Vërehet idealizmi në disa prej veprave si Saksia e shkencës ose në poezinë Golem. Në vitin 1967, boton veprën Libri i qenëve imagjinare, një vit 4 vite më vonë, 71-shin, boton prozën më të gjatë, Kongresi, dhe 4 vite më vonë, boton veprën tjetër, Libri i rërës. Duhet theksuar se Borhezi mbetet ndër figurat më me ndikim në letërsi në shekullin 20. Këtë orë folëm mbi jetën dhe vëmendarinë e Borhezit. Orën e ardhshme do të vazhdojmë me një tekst të marrë nga autori, i cili po ashtu është në libër, vazhdimi i librit, Pritja, për ditën e sotme.